Në kuadër të ditës së Shkopit të Bardhë, Bashkia e Korçës ka organizuar një drekë festive për të gjithë personat me aftësi të kufizuar në shisën e shikimit. Kjo drekë e organizuar është kthyer tashmë në një mënyrë për të dhënë më shumë ngrohtësi për këtë kategori qytetarësh. Sipas zëvendës kryetares së bashkisë, për këtë ditë të veçantë vlen të bëhet një premtim që konsiston në blerjen e shkopinjve të bardhë për të gjithë të veprit, projekt që pritet të finalizohet në vitin 2018. Ne dimë që nevojat tuaja janë shumë të mëdha. Ne dim që aftësi e kufizuar do thot pamundësi për të punësuar, pamundësi për të jetuar normalisht si të tjerët, nevoj për të patur një kujdestar pran vete, sidomos për personat e kategorisë parë. Por, këtë fatkeqësi që natyra apo jeta ju ka dhënë këtyre personave, institucionet, individët, por dhe krejt shoqëria, duhet përpiqet t'ja ulëtsoj dhe t'ja uzbuz. Në fillim të vitit 2018 do t'jetë realitet, do t'jetë blerje e shkopinjve të bardhë për gjithë personat të cilët kanë shikim të kufizuar, si edhe projektet që ajo i ka paraqitur në zyrën e urbanistikës për aksesimin e të gjitha rrugëve dhe trotuareve, jo vetëm me rampa, punë e cila ka filluar tashmë në qytetin e Korçës, por edhe me pllakëzim të veçantë në mënyrë që të aksesohen edhe nga personat me verbrit theksuar. Nga ana tjetër, kryetarja e shoqatës së të verbërve ka kërkuar në ditën e Shkopit të Bardhë më tepër mbështetje për të verbrit, në mënyrë që të ndjehen edhe ata pjesë e shoqërisë. Ne jemi të verbër, kemi të grupit të parë, që thjesht i verbër i grupit të parë do të thotë, nuk e shikon gotën e ujit çarpi, uja apo diçka tjetër. Është shumë vështirë. Megjithatë që kanë edhe mbështetjen se shoqata, institucionet të bëjnë më tepër për këta të verbër, duhet të bëjnë më tepër. Kanë bërë, po duhet të bëjnë akoma më shumë. Në ditën botërore të Shkopit të Bardhë, për të disatin vit radhas dhe organizohet një drekë simbolike për të gjithë antarët e shoqatës së të verbërve.